Përshëndetje miq, shpresoj që jeni mirë dhe po kënaqeni në një ditë vere. Faktikisht jemi afër pranverës tani. Kështu që dua t'ju përshëndesë një ditë e bukur si kjo. Atëherë, arsyeja pse sot doja t'ju drejtohesha më tek këtë video ishte vetëm për të diskutuar pak për aspektin e kilometrave. Do të thënë sa kilometra në ditë mënyrë legale mund t'i bëj një kamionist ose një kamion ose sa është e lejuar që të bën brenda një dite, sa kilometra duhet të kaloj një kamionist në kamion ose duke udhëtuar me kamion. Atëherë, ne e dim që të gjithë ju që jeni në këtë industri e dini që limiti ligjor është 500 kilometra në ditë. Do më thënë, nuk mund të bëhen me shumë se 500 kilometra brenda një dite, sepse pastaj do të thynim atë ligjin i cili është që brenda një dite janë vetëm 500 kilometra të cilët çdo kamionist duhet t'i kalojë. Tani ne jetojmë në një vend të vogël, për shembull siç jemi në Kosovë ose mund të jemi në Shqipëri, Maqedoni ose Maltezi. Edhe disa mund të thonë që kjo ligj ose ky aspekt mund të vlejë për shembull për vende të mëdha, siç mund të jenë Gjermania, Italia ose vendet e tjera evropiane ose nëpër kontinentet e tjera në botë. Por faktikisht edhe pse ne jemi në vend të vogël, duhet të kemi parashysh që edhe këtu në qoftë se puna kamionistit ose firma në të cilën ti punon është një punë e organizuar mirë, atëherë mund t'i afrosh edhe kësaj shifre të kilometrave gjatë ditës. Pra unë vetëm doja t'ju tregoja që faktikisht sa kilometra unë përshkoj gjatë ditës. Atër, një kom dherë një mesatare, kam një fleture, ose një loj libri shënimes, ku një mbaj shënim çdo ditë të punës, edhe sa kilometra, për shembull, unë përshkruaj. Për shembull, dje, jo, në fakt, se sa do shte hane, i bje 4 shtundin, unë kom bo 370 kilometra. Do më thënë, për Kosovë është kogja një numër i konsiderueshëm i kilometra. Të premten i bjen kom bo 374, të ejnëtën, dhe me thënë jem duke folur, kom bo 479 km. Brenda për brenda Kosovës. Tani, kjo është farë të regonë? Kjo të regonë që faktikisht nëse puna asaj firme ku ju pënoni është organizuar në mënyrën më të mirë të mundshme, atër mund të arrihet që të keni disa kilometra kogja të konsiderueshme edhe brenda për brenda vendit ku jeni, dhe më thonë qofë nësë jeni Shqipëri, Maqedoni, Kosovë, apo Maltezi. Kjo, qëfar të regon? Kjo të regon që faktikisht edhe vetë shoferi duhet të ketë parasysh këtë aspekt. Për shumë, ju e shikoni që unë jem ndaluar për të pushuar, dhe ne e dim të gjithë që shoferat gjatë ditës duhet të ndalojnë të pushojnë. Të pak të në 4-5 minuta pushim para sa ta të vazhdojnë rrugëtimin. Por ndoshta mund të flasim një herë tjetër për këtë pushimin që kërkohet me anë të ligjit, sepse kjo është një temë e hapur sidomos këtu në vendin tonë, mes kompanive dhe shoferëve, por është diçka që ndoshta me kohën kjo edhe do të ndryshojë të mirë të shoferëve. Por ndoshta mund të flasim një herë tjetër për këtë aspekt, sepse sot vetëm desha t'ju tregoj kilometrazhin të cilin mund të arrihet brenda një dite edhe me një kamion të madh siç është ky, një shleper. Domethënë që ky për mi dhonë një shleper ose për mi drejtu një shleper ose një mjet me gjysëm rimorkë si shu tamam në gjuhën shkencore të transportit rrugor atër është e mundur që të bon këto kilometra dhe kuptohet që duhet ta keni patentin C plus E, dhe më thënë nuk është vetëm e mundur vetëm me C. Ndërko, ka shumë shoferat të tjerë të cilat mund të bëjnë linja të qytetit, dhe më thënë që ata brenda qytetit për shumë mund të ketë kamionista, ndoshta me ceni ose edhe me ce, të cilët ndoshta merren me furnizimin e marketeve. Ata në vetvete nuk është që ndoshta bojnë shumë kilometra, por faktikisht puna tyre është kogja impenjative. Pse mund ta themi kështu? Sepse ata disa herë gjatë ditës duhet të shkojnë të ngarkojnë mallin dhe pastaj ta shkarkojnë vetë nëpër pika të ndryshme ku ata duhet t'i furnizojnë. Ndërkohë kur nget një gjysëm rimorkë, një trailer ose një kamion të shleper të madh, kjo është diçka pozitive sepse nuk është që gjatë ditës duhet të ngarkosh dhe të shkarkosh vetë. Të gjitha ata që e dinë që shleperat të cilët janë për rënën ose për zhavorin, ata janë vetë shkarkues.
Në vendin ku ti shkon, gjithmonë ka një makineri ngarkuese e cila realizon. E vetmja gjë e cila të mbetet ty si shofer është ta mbulosh ngarkesën dhe ta zbulosh ngarkesën para se ajo të shkarkohet. Prandaj, siç po ju tregoja edhe me fakte, doja vetëm t'ju veja në dieni që faktikisht edhe në vendin tonë, edhe në Kosovë, në qoftë që puna është organizuar në mënyrën e duhur, atëherë kuptohet që edhe këtu mund të realizohen kilometra kogja të konsiderushme. Madje mund të afrosh edhe në limitin ligjor të atyre kilometrave, siç e pam, që unë ditën e hajte kom arritur t'i bëj 479 kilometra. Prandaj shumë afër limitit të caktuar që mund të bëjë një kamionist brenda asaj dite. Do shta një ditë tjetër mund të flasim për tema të tjera, ndërkohë që ju vazhdoni të ndjekni videot të cilat unë do t'i postoj në mënyrë të vazhdueshme, lidhur me këtë lloj pune ose lidhur me industrinë e transportit, sidomos për funksionimin e saj brenda territorit tonë, brenda Kosovës. Kështu ju falenderoj shumë, ju përshëndes. Edhe kaloni sa më mirë, edhe në qoftë se jeni shofera kamioni, kam vetëm një lutje. Ju lutem, ngisni me sa më shumë siguri që të keni mundësi. Jeta është e shejtë, keni parasysh këtë aspekt. Edhe faleminderit shumë, në qoftë se takohemi në rrugë, siç ndodh që shndrohemi ne kamionat njëri me tjetrin përballë kalohemi, pse jo ta përshëndesim njëri tjetrin me dorë. Shumë faleminderit, kaloni bukur, edhe juroj një ditë të mbarë dhe shëndet ndaj jush dhe shëndet ndaj familjes.